Mirë se u rikthyet. Mirë se u rikthyet, edhe ne të dy u takuam përsëri. Mele, mele, karamele. Kemi të ftuar shumë se cila i po mbroz zërin tani. Kështu të ta këngëtarët. Vokaliza. Vokaliza. Mos ta mbajmë shumë gjatë, ta ftojmë më njëherë. Erik Lloshi është me ne. Erik... Bjen Erik Lloshi! Ajde urgent, urgent, një dhëndër një dhëndër. Ajde dhëndër. Mirë se erdhe dhëndër. Mirë se erdhe. Jo të lutëm dila ndej, ulemi. Jo të lutëm dila ndej, rehat aty. Dhëndër. Erik, ku vete e kështu? Ja vjen në studio për të folur për shumë gjëra. Erik, faleminderit dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes. U qetësove ndonjë çik nga kjo gjullurdia e dasmës apo vazhdon akoma? Po si gjithë dasmën e tina, që si edhe në shushtet e dasmën, jemi vazhdojnë akoma. Tani vazhdojnë bërë nusja më e rep, të kupton? Ske parë gjë akoma, pritë jemi fillim. Po shumë mundi. Hajt, hajt, se e shumë. Ti bëjë Erikut një pyetje, se më the do t'a pyes. Do t'a pyes për shfarë? Në cilin fazë, më the. Faza e mjaltit ka mbaruar, apo jo? Ja me është akuma fillimi. Prisë sa shkët deri në fund. Nuk e di se çfarë do gjej. Dygisht është fakta e puna e mjaltit thon. Dygisht është. Po. Mbaron shpejt po. Jam akoma te gishti i parë. Ja, je në rregull. Okej, do ta nisim kështu tani. Gjithë intervistën për te shakave do ta nisim duke parë një klip. Patjetër. Për gjithë ata alienët të cilët mbase janë larg edhe na ndjekin, për gjithë ata që nuk e njohin Erik Lloshin që duhet të ketë jetuar në një gur, për gjithë ata të cilët nuk e di thon po ky djali kush është që duhet të jenë kanë përshtypjen të ketë jetuar në hën. Ja, se kush është Erik Lloshi. E disa këngë që kishte, nuk di çfarë të zgjidhja. Pa fund. Ndjekim një herë. Ndjekim. E kanë cilësuar gjithnjë si një këngëtar baladash, por nëse bën një kërkim të shpejtë në arkivën muzikore të këngëtarit Erik Lloshi, vren se vitet e fundit, muzika dhe arti i tij kanë qenë të larmishëm. Erik Lloshi ka studiuar në Akademinë e Arteve për Kanto, por është i pranishëm edhe në lajvet e Tiranës. Ajo që të bie në sy është pjesëmarrja e tij në shumë festivale moderne të muzikës shqiptare, si Top Fest apo dhe Kënga Magjike. Hiti pa diskutueshëm në karrierën e tij mund të konsiderohet Balada Ajo është ajo, me të cilën ka fituar edhe çmimin Best Pop në Top Fest 9. Një pjesë e rëndësishme e karrierës së tij janë edhe duetet. Të parin e ka patur në vitin 2009 me Mariza Ikonomin, ku u nominuan për çmimin Best Video from Albania në Balkanica Music Award. Me këngëtaren Olta Boka, me reperin e njohur Stresi, me këngëtaren Angela Peristeri e shumë artistë të tjerë. Kënga e fundit në karrierën e tij është Pengi Dashnisë, një prodhim muzikor të cilën këngëtari ja ka kushtuar partneres së tij Rominës, me të cilën pako më parë i dha në fund beqaris. Ku si? Ku si dhe pse? Si prodhon kaj shumë? Se ka shumë artistë që nuk prodhojnë kaj shumë muzikë. Si a bën? Mendojmë që t'jemi korrent, që t'jemi pranë njerëzve, pranë publikut, por gjithmonë duke sjellë materialet mira që kanë një qoftë temë sociale, apo temë në dashurisë është më e prekura. Apo të qoftë dedikime. Por të temën e dashurisë nxjerr nga vita jote, domethënë apo është çështje tregu? Shumë këngë tua flasin, po thuaj se të gjitha në fakt flasin për dashurinë. Jo, jo të gjitha flasin për dashurinë, se kanë këngë që janë me temë sociale. Por shumë këngë magjike këtë vit do të vimi këngë që ka temë sociale. Nuk ka të bëjë me dashurinë. Nuk ka të bëjë me dashurinë. Ndërsa këngët e dashurisë ka dalë se kam qenë i dashuruar ndoshta. Po kjo. Fakt artistët nëse si shkruajnë dashurisë ose kam qenë i lënduar në të kundër kur ka ndodhur. Jo, është vërtet. Çdo këngë pothuajse ka diçka një pjesë tjetër stime, sepse unë shkruaj shumicën e teksteve kam ndërhyrë edhe vet, muzikës kam ndërhyrë edhe vet. Shumë gjëra e kam bërë vet. Okay. Mirë, na tregon ndonjë pra paske nga Dasma që ta mbyllim më një herë me historinë e Dasmës, se jam e sigurt që edhe ti je lodhur duke e komentuar pafund në media. Edhe më thoj pak kush ta hodhi qokën më të madhe, Daja, Tezja, ndonjë koleg, më tregon çik ndonjë se u vdes për këto. Dasëm këto shihen pak më këto shihen. Qokën më të madhe më ka hedhur dikush që as nuk e prisja fare për shkak të shoqërisë që kam shumë pak që e njoh. Sa ishte qoka? Sa ishte, aman. 500 euro. Po çao. Po pastaj bërt.
ishte vetëm, e kupton? Ata kanë në sy. Imagjinoje, sa mirë. Ishte zarfë dhe i shkruar të me të mëdha, e kupton? Që ta dish, ta fiksosh mirë. Që ta dish, ta fiksosh mirë. E kupton? E pa pas ke goxha borë. Shaka, po që ideja është, se po shaka, nuk këtë, jo se shpika vetë është vërtet një lloj forme, por që gjithë ideja është që nuk është problemi te çokat ato këto gjëra. Ja po shikojmë klipin e dasmës tënde. Pra paskena më e bukur ka qenë domethën Gazi Sara vjen që ka bërë redimin, që në fund fare domethën ka qenë kështu ul. Dhe unë nuk di asgjë, as pa redimin, as pa asgjë, unë kam parë gjithë surprizë. Ah, ok. Unë nuk kam ditur asgjë se çfarë është bërë dasmën time. Po Romina? Një ditë domethën javën e fundit dasmës, unë kam shkuar vetëm një ditë në shtëpi. Kam qenë në Korçë, në Drimadhe. Ke pas koncerte? Me koncerte, me këtë koncerte bëj edhe ato pjesën e festës beqarisë. Në pas ka zjarë në Gogja kjo festa e beqarisë. Një javë, me thëmë të drejtë. Që të gazin të që rikë shu ullët atje dhe më përma. E rikë parë zotit, të s'kam parë një herë dhe ndër të mos vitë që i kojtë atje të rësohet. Për Romina surpriza, për Romina ishte me përfshirë? Jo, Romina po, Romina, normalisht e më përfshi. Romina dhe motra ime, Elgita, ai të dy. Dikush duhet ta bën të thuaj. Patjetër po, motra. Dikush duhet ta bën. Ndërsa un nuk e kam ftuar. Fare, thjesht isha i ftuar, shijova. Dhe doli shumë e bukur se sa po të interesohesh. Në vërtet doli shumë e bukur edhe u bë shumë mediatike. Unë e di që ty nuk të pëlqen. Për sa kohë nuk kisha ftuar edhe gazetar, se po të kisha ftuar unë do isha aty. Patjetër. Un nuk kam dashur ta bëj mediatike, por prezenca Ori Legaçes, prezenca e shumë artistë Volta Bokës. Olta Boka, Olta ka postuar pafund. Kush ka qenë Lorenza Srama, Mateus Froku, Lerina Brakës, kanë qenë shumë artistë, shumë artist. Balerinë Luigino. E kam bërë mediatike, se normalisht ata njerëz janë të medias edhe një postim i tyre, domethënë kapet me zgjidhje. Mirë, diti që ne i kemi marr disa video mesazhe atyre që nuk kanë qenë në dasmën tënde. Po. Ta fillojmë me Angelën. E ndjekim Angela Peristerin. Se s'ka qenë dhe çfarë ka thënë. E ndjekim bashkë në këtë moment video mesazhin e Angela Peristerit. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje Erik. Ti ke qenë, je, dhe do të mbetesh nga miqt më të mirë. Si të gjithë e dinë, nuk mund të jem të prezente në dasmën tënde, për shkak të një angazhimi të cilin ishte e pamundur që të anulloja. Unë të uroj dhe publikisht, pavarësisht të urova dhe personalisht, të uroj publikisht të trashëgohesh, një jetë e lumtur, të plotësofshin të gjitha dëshirat dhe ëndrat e tua, sepse ti vërtet e meriton. Dhe të shpejti të bësh një vepë të vogël që të ngjajë ty edhe Romina, se jeni të bukur shumë të dy. Gëzuar. Ja pra, mesazhi. E prisja? Jo, nuk e prisja, e rrezikshme di zuata. E zuata pikon po citem. E thot gjithmonë Albani. Falenderoj shumë Anxhel, falenderoj pafond. Është një nga kolegët e tua më të mira. Po shih nga mëkeshët e mia më të mira, është kemi marrëdhënë shumë mirë bashkë si koleg, si shok, si miq. Shumë të fortë kemi. Po vështirë se shumica e mediave mendoj që ne nuk kemi shumica njerëz me fal që bëjnë media. Po, për ne, nga ne. Jo, po nga që ti mungove në koncertin e Angelës, kur ajo ka pas një koncert recital dhe prandaj u bë pak si mediatike dhe si ftohje, le të themi, marrëdhënia juaj. Tre të ta shpjegoj edhe unë se nuk e kam shpjeguar kurrë të gjë. Shumë mirë. Jep. Unë në koncertin e Angelës për Histerit kam munguar për arsye shëndetësore. A ti ke qenë smur? Kam qenë shumë smur. Dhe kam qenë komplet i pa disponueshëm për të kënduar, për të ndjetur në këmbë, jo për të kënduar. Është ndodh. Nuk kemi çfarë të bëjmë. Përpara shëndetit nuk vjen rrugë. Jo, jo, absolutisht. Këtë gjë e kemi. Angela e mirë kupton shumë mirë këtë gjë, pavarësisht se u mërzit shumë, unë e di që është mërzitur shumë sepse isha i ftuar sa special. Special, po. Një ndër ftuarit më kryesor në koncertin. Kishte Elhajda Danin, do të ishe ti, nuk e kujtoj tani se. Po edhe hyrja ime në atë koncert dhe gjithçka ishte për shumë ndryshe, kupton, edhe duke qenë se unë me Angelën jemi shumë të lidhur me njëri tjetrin. Prandaj pra, kemi pasur edhe një duet së bashku. Kemi duet që ajo ka shumë për zemrën dhe unë kam shumë për zemrën. Se kur u ndam, nuk më penë sy. Shumë e bukur, vërtet. Kush ishim ne, a e di? Kjo është vërteta, që ta mini vesh të gjithë. Më në fund. Më në fund u sqarua edhe ky. Por video mesazhet për dasmën tënde nga njerëzit që nuk kanë qenë në dasmë. Vazhdojnë. Vazhdojnë dhe është një ndër miq tu më të afërt që është Iliardi, Iliard Çaba. Shumë interesant. Ja ta ndjekim pak çfarë thot Iliardi. Erik,
si guxove ti shkove u martove pa qen un aty shku të bot kokrën e qefit ti me qunat e me gjithë qa ishit aty pa mu duke ditë shumë mirë që un isha i zë nuk isha do të mundësi më ardhë fare edhe shkove prape për caktove datën no? Mirë mirë, s'do ta fal kur të do ta fal po në qo se do martosh prap guxo edhe bo dasmën prap kur s'ko mundësi do të më ardhë un dhe shof Rikso bisha ka unë të rëj nga zemra trashgosh dhe jetë lumtur t'ishi lumtur në kratë e Rominës kam shumë respekt për të ishe gjitha një shaka shpresoj t'kesh sa më shumë trashgimtar të bukur gjithashtu si që jeni të dy mua do m'kesh në kratë për çdo gjë ti e din që që të përshëndes edhe kaloni sa më bukur bashkë. Ciao. Si Ljardi. Sa interesant që është personal shumë. Në çdo dasëm fakt që kam qenë ka dhënë një tjetër shije, një tjetër atmosferë eventit, sepse me violinçelin e tij është fantastik. Ja, për shu, 20 miliardë vetëm ti e bën si puna e tij, domethënë që mbin mbin si ato kërpullat më mes dasmës, si çdo dasëm, e kupton? Çdo dasëm që jam unë, apo çovë tjetër sepse do të vjen e shef këtu te dasma ku është bie fjala Aurela dhe këtë dasmë ku jam unë vjen prapë në njëkohësisht. Do duket si hija, merr 4-5 dasma brenda natës. Ku shkuat për muaj Mjalti me Rominën apo nuk e keni bërë akoma? Shikoj, ne kemi lëvizur në Shqipëri, kemi qenë në jugun e Shqipërisë, është per vërtet. Po, e vërtet. Nuk ka arsye pse të shkojmë diku jashtë Shqipërisë, o ku diun, janë këto vende që janë spektakle, ndërkohë që ne kemi në Shqipëri kemi vende që janë perla, ku do ti studiosh, ti eksplorosh më mirë, ka shumë vende të bukura. Por gjithsesi prap kemi rënë që në janar të bëjmë një parë pushime të mund të jetë të gjata. Të gjata që mund të shkojë deri një javë sepse unë nuk kam kohë tani. Kur do ta zironi familjen se gazetarët më njëherë kanë filluar me këto pyetje të e çuditshme. Në gjithë fisi jam i sigur që i të hëndan. E para ka qenë halla ime që sa më rrit dasma, ja. Thonë nisën ju tani, hajde. Hajde! Dhe kur bësh të parën do të thonë, sa të bësh të parën do të thonë. Hajde të dytë. Po nëse zërë djallë do të thonë të dytë. Ku po në gjithë. Rite. Nuk e kam për plan fare, sepse të shi nuk e bërë të gjithë se jam e plan. Si kemi përshen, se varet. Por ideja është që unë për vete nuk e kam e plan. Tani, sepse kam gjithë angazhime, kam do ta nis projektin e fëmijës. Pasi të mbaroj koncertin recital që kam domun bëj. Oh, do të them pas 2 vitesh to atje. Pas 2 vitesh. Do të jetë një koncert recital me shumë këngë të tua të vjetra dhe të reja. Është një projekt që është thjesht në mendjen time dhe nuk është i hedhur në letër. Në letër, por që shumë shpejt besoj se do ta hedh në letër sepse unë kam një lloj natyre që kur e nis diçka me mendje e përfundoj me fakte, kështu që nuk diskutohet fare që do ta bëj një koncert recital, do jenë të gjitha këngët e mia dhe do jenë të gjithë bashkëpunëtorët e mi, të gjithë kompozitorët, të gjithë artistët që kam bashkëpunuar, nuk do veçoj askënd, nuk do lë askënd jashtë. Do të kemi të gjithë prezente. Mirë, tani un kam shumë respekt për ty, të kam shumë gjan, por nuk rrit dot pa ngacmuar se në fund fundit. Vdes pak ngacmori të ftuarit e mi. Për shembull, 2 pika. Mirë pas dasmës ti nxorë këngën dedikuar Rominës, që u tha vërdall që kopjove Beskallakun sepse besi sikur e nisi këtë gjë. E nxjerrë se këngëve pas dasmës. Hajde tani. Është në askund të thë ti po ne. Jo. Është në ri. Jo, nuk e kanë shkruar këtu po na e thon te vesh. E kanë menduar. Komo të vesh tu si është puna shqiptare gjithë. Jo, unë thjesht e ndjeva për ta bërë dhe e bëra. Do të thonë nuk është puna se Rominën kushtoj më një këngë dhe unë kushtova një këngë Rominës. Kështu që nuk është kjo. S'është rasti. Unë thjesht atë këngë nisa për ta bërë ritmin dhe e kam shkruar tekstin, nuk është se kam bërë me qëllim caktuar që shikoj se unë do ta bëj patjetër për dasmën që të bëhet mediatike, sikurse edhe besi besoj. Po. Se nuk ka lidhje, është vetëm për atë që ndjen. Si do të ecë kënga? Po, sa nuk parashikohet. As nuk isha në plan fare se nëse shikoni klipin, është një brune dhe një bjonde. Do më thënë, Brunja është figurante që është bërë klipi për të qënë me figurante dhe s'ka qënë plan fare që të futëshim
montazhit e dasmës. Dhe e futu montazhit e dasmës pjesën e dytë, që nëse do ta kisha bërë për planun, dhe ishte futu që në fillim Romina. Po, kjo është vërtet. Ja ta sjeroj se vdiqa. Gojët e liga për fshirë dhe gojën time sa po mbyll. Më tregu pak për marrëdhënien me mamin. Ishte unë në momentin e parë pash një video në Insta storyt e Oltës, këndonte në mënyrë fantastike. Ishte një duet i mamit tënd me Aurela Gaçën. Ne kemi ta ndjekim pak edhe e komentojmë pastaj me Erikun. Hajde shohim një herë, domethënë e kuptojmë më në fund edhe nga e ka burimin talentit. Ja, nuk është vetëm mami, jo. Ashtu ë? Ja na e thuaj pastaj. Shiko ja. Mami, çfarë zëri, ë? Si ishte duke fol me profesorin. Po pra, po disi për sa gjëra që se shkon në fjalë. Sa kurson të pyeta on e pyeta. Ora ky lokali sa i mirë që jeni nga kurse. Kemi ca das ma kështu në vit ti dim. Kemi ca das, do martohemi dhe vet, ne jemi në beqar. Ne kemi kryer këtu bohaber. Shiko, më the para se të shikonim këtë klip që jo vetëm mami është të rrjedh talenti. Të kong, babi është kitarist dhe këndon. Mami, po ashtu, Xhaxhi, që jeton në Itali, që është një ndër këngëtarët më të mirë të dasmave shqiptare. Daja që është në Bruksel, ka statusin artist dhe është kitarist dhe këngëtar. Kështu që gjithë dhe janë katër, jo edhe Daja, ndonjë nga Dajat e tjerë që kam këtu në Shqipëri është prapë këndon, kështu që edhe i bie kitarës, pothuajse të gjithë jemi fjesë. Je rrethuar nga. Në momentin që ka pas sekuencën në dasmë, për shkak që ka kënduar Xhaxhi me babin duhet të dy. Dhe ngrit Aurela më thotë bishë, më fal, po çam morë. Po çam morë. Çam morë ti morë dot, ju më bëni vetë dasmë me zi tash. Sa e pagove Aurelën? Të morë të buri skonto apo se punon me të? Se ja, kjo është një pyetje që më doli kështu. Shiko, unë është trend Aurela. Edhe me të drejtë. Kam pasur një fat që kam pasur duke filluar që nga orkestra, që nga Lela, se më them Lela, nuk e them Aurela. Që nga Lela, që nga ndryqimi, që nga dekori, nga çdo gjë, po thuaj se vlera e të pagurit ka qenë në zero. Ah, okay. Dhe më kam bërë si dhuratë për dasmën time, që të gjithë. Kështu që ka qenë një diçka. Nuk është se unë e kam kërkuar, normalisht i kam marrë, nuk përdesë ai në punë, do merrni atë që ato kanë, kështu që e kam bërë në të tjetë fatë. Do të bashkëpunosh prapë me Aurelën që përpara se të të pyes, të të bëhet dy pyetje për mamën. Do të bashkëpunosh prapë, do të jesh në klubin e saj edhe këtë sezon? Patjetër që po. Do të jesh. Dhe me zi po e pres. Të filloj sezoni. Shiko Erik, duket se personazhet publik pak a shumë janë shtrydhur nga të gjitha anët, sepse ka shumë televizione, intervista, është Instagrami, tani po bën nami, dhe po nxjerrin paksa prindrit ose gjyshet apo xhajat, hallat për t'i bërë si pjesë të përditshmërisë së tyre. Mami jot u ndodh aksidentalisht tani që u bë pak më shumë personazh publik, po ke menduar një duet me të, ndoshta mund të ishte interesant dhe ti për shkakun mund të përflitesh edhe mund të bëje lajm në një moment të dytë. Po themi, a do ta përdorje në thonjza? Gjëja që unë nuk do të bëja kurrë është që të ngatroja domethënë pjesën e familjes me pjesën e punës time. Ça do të thotë që nuk do të përdorja kurrë askën apo çoj edhe bashortën time. Që fundi fare domethënë që shumica e njerëzve mendon se ko ky po hedh një foto për të bërë lajm, po jo realisht jo, unë hedh shumë pak foto dhe për këtë arsye hedh shumë pak foto. Nuk për mos bëj lajm. Domethënë nëse ti je i aftë në punën tënde dhe e bën ashtu siç duhet, dhe me të njëjtat rezultate që mund të ketë një artist i mirë, nuk ka nevojë të bësh asgjë për të bërë mediatik, duke futur pjesëtar të familjes. Pjesëtar të familjes kanë vendin e vet aty ku janë.
kuptoj. Nëse do të kishte një zëng mes mamit dhe Rominës, këdo mbrohje. Si një nuse, domethënë e pa martuar akoma, po që pretendente do ta di, domethënë se si funksionojnë këto gjëra. E kuptova, aha. Dhe si është marrëdhënia mes tyre vjet? Ja, marrëdhënia mes tyre realisht është shumë mirë, jo se thon këta për luar pa paskenë. Dhe në qoftë se do ndodhte një zëng midis tyre, do mundoshi që të kuptoja kush e kishte fajin dhe do ta vija gishtin mbi atë që kishte fajin. Shiko çfarë çuni. Po normale. Po pse? Kot bëjmë ne. Ne jemi gjithë çunat mirë, po lejë se çana thon. Jo, hajde. Nuk ka arsye pse të mbroj për hatër të nënës të mbroj Romina, por për hatër të Rominës të mbroj nënën. Jo. Kush e ka fajin? Thjesht do mundoshi që të kapja. Nëse se kapja do të pastaj do ishte dorë, do të ishte zgjidhje mirë. Që ta mbyllim dasmën, do ndjekim dhe mesazhin e Aurel Thellimit dhe pastaj shkojmë te karriera muzikore e Erikut. Ndjekim çka thon Aureli. Përshëndetje, është kënaqësi që dhe unë do të jem pjesë e kësaj surprize. Për Erik Lloshin të shprehë si artist kam fjalë, është një nga artistët më të mirë që ka Shqipëria, po për mua është një mik shumë i mirë. Fati donte që unë ta njihja në marrëdhënie pune dhe ta fitoja si shok. Është surprizë e bukur sepse unë nuk isha dot pjesë e dasmës së tij për arsye profesionale. Dhe sot ju uroj jetë shumë të lumtur me gjysmën e zemrës së tij dhe do doja vetëm ditë të lumtura, momente të bukura dhe vetëm suksese. Të dua miku im. Aureli njihet për mënyrën e të folurit shumë spikatur, tipik korçar. Mirë, ke pasur shumë. Faleminderit shumë Aureli. Ke pasur shumë duete në karrierën tënde. Tani unë dua të të pyes për këta artiste, edhe artist, dua nga një fjalë se si ti e mendon. Për shembull, Olta Boka. Çfarë është Olta Boka për ty? Qoftë si artiste, si shoqe, si të duash. Do të shtoj edhe një gjë pastaj. Po. Është një mikesh shumë i mirë dhe një artiste perfekte. Edhe një këngëtare shumë i mirë. Jo, një sekond tani, sepse unë e di që do ta shoqërosësh. Do ta bëj pak limon tost ti hedhim. Defekti që sipas teje ka Olta Boka. Nuk po them profesionalisht si njëri. Na tezi do të tregoj një histori me Olta Boka? Po, tregoje. Tregoje. Kur kemi qenë në top 5 12-ën në Moskë, po. Po ndihnim në fakt. Po, ishte pamja, po. Top 5 12. Ti më ke mua? Ti më ke mua me Olta Bokën, do të thotë faktikisht nuk ishte faji Oltës, po ishte faji i produksionit për arsyeën e vetme, do të thotë sepse nuk e kishin bërë nga 3 letrash dhe nuk e kuptonin që çmimi Top Albana Radio ishte joni, e kupton, dhe kujtun se kishin 2 çmime më mbrapa. Dhe ndërkohë që unë isha me një pal pantallon veshur nga mbrapa skenës dhe tani duhet shkoje nga mbrapa pallatit kongresit, do ngjitesh edhe sipër lart që të merresh çmimin e televizionit. Atë nuk e shoh vetëm. Dhe shpimin Top Albana Radio e fiton në Olta Boka Erik Lloshi, urdo. Dhe kam ecur në përpallat më rrisë duke vesh pantallona dhe duke rrisë duke vesh duke vetë si për të ledioni. Ja, ja, pikë shu. Me të bishë është të rëmë, e këpëtër së përmira me që përpërë. Po, Olta në përë, ishte gati. Dhe Olta dhe thot ledioni, oj, thot, po, ju të duke që keni bërë aty më brama. Ja. Edhe unë i thëmë faj, Olta se të më vishet nga dalit dhe shishë. Olta, mirë. Dhe më thonë që pas ka defekt, Olta nuk ka në një. Angela Peristeri, të mira dhe defektet, me qënë se... E bëjmë kështu. E bëjmë kështu. Sheqer dhe limon tos. Sheqer dhe limon tos. Jo defekte, po diçka e që. Thuj, nise me sheqer të njerë, po i fjallë të mira. Ja, kemi një foto tue. Okej, okay, është shumë mirë si zemër, nuk e di që të thëmë, po që thjesht ka një problem që në vërkose shumë shpejt. Angela, në vërkose shumë shpejt? Dhe po në vërkose Angela? Në vërte, më duke natyra me i qërë. Angela, më duke natyra me i qërë, jo, dhe është shumë strikte në gjera që kërkonë, shumë një dojë gjërat, në më thëmë momenti që është e ka pangësi shumë për qofë për orarët, për këto, vete gjithmonë gjysore për para, Angela, që të thosha në fillim që që të cohë kërë erdi nga Greqi, që të cohë i se imi Shqipëri, thëmë, nuk ka orare këtu. Nuk ka korektes. Mirë, Mariza Ekonomi, letë themi artisja e parë me të cilën ka ti ke bashkëpunuar. Një zërsh i ashtë zakonshë, Mariza, do të jam. E gjithë ati montohë se Marizës tani. Jo, zërë ma të kujtojë, bashkëpunimi Mariza nga qënë 16 vjetë, 15 vjetë, 16 vjetë, po thëmë. U bërë gëgja i njohër. Po kam qenë shumë i vogël atëherë dhe bëja dhe rrihet e makina kështu dhe ha makina që ishte që bënë në gjirimi dhe ma ishe që qoshë lëviste.
Dhe thëshmë, po më prek mu Erik, më prek, më thëshmë. Shima Riza. Më prek mu Erik, mire dore të papë. Unë që s'kush është një plëshë. Dhe të kohemi, në bas 8 vjetës të kohemi Marizën. Marisa të prekit është? Jam gati tani. Tani mund të prekit është. Stresinjo, reperi imi preferuar edhe një mik shumë i mirë. Është i fantastikë. Është fantastikë. Dhe stresi, kam shumë respekt për të, është mik shumë i mirë imi. Defektin e din gjithë, se qatë defektin ka. Okej, mirë, nuk i pëlqejnë shumë. Beqa ka, beqa ka. Nuk i pëlqejnë policia. Nuk i pëlqejnë policia. Nuk e ka mirë me policinë. Ne, se gjithë se si është për te shakave, është i mikë shumë i mirë, është njëri fantastik. Edhe unë në rrujë raporte akoma, unë s'kam asë njërë mikë fëtje, kishë muzikë. Me përte, në muzikë s'ka asë njërë. Nuk kam asë njërë, jo vetëm në muzikë, po edhe në pjesën e showbizit. Pater, mund të themi që kështu në këtë rast bie poshtë ajmiti që nuk mund të kesh mirë me të gjithë. Ka i gjithë që së shumë? Jo, unë kam mirë me të gjithë. E kam, realisht e kam një me të tani, mund të kem probleme njëzë me mosh, ti të më obet, për nuk më ka shpërë kur, nuk s'kam se një gjë. Dhe Aurelia Gaqa, se po të rinit mërë një gjithë mishtë, nuk dëmë baron të kur kjo emision, po të kej qënë që... Sti që farë thëmë vetë, do më thënë, e mira saj dhjetë se kush është fantastike në skenë dhe... E kej që asaj e që bën shumë pompa. E ke menduar një duet me Aurelia? Për mua dhe ishte kënaqësi e veçantë për një duet me Lejlën, ma kam bërë këtë pyetje edhe herë tjetër dhe kam shprehur një mendim. Është një nga artistet që unë besoj shumë, sepse është realisht është dhe e vjetër dhe e re njëkohësisht. Ja, kuptoj. Nuk di se çfarë emri ti vesh asaj, domethënë është tamam bish në skenë. Mirë, Erik, e marr pjesë në shumë festivale moderne, madje unë edhe te inserti e thash dhe e theksova këtë fakt. Top Fest, që tani nuk është më, dhe Kënga Magjike do të jesh prapë këtë vit në Kënga Magjike, do të jesh vetëm, besoj, jo në një duet. Në Këngë Magjike do të jem vetëm dhe do të jem me tekstet e muzikë të shkruar nga vetëm. Nga vetë. Dhe është një temë sociale. Temë sociale. E kuptoj. Një gjë shumë kundërshtore dhe shumë e bukur, jo në tokë. Ashtu? Për sa kohë merr pjesë te Kënga Magjike është komplet një ide ime që është nuk është bërë kur. Oh? No, na bëri. Sa po na bëri kurioz. Na bëri kurioz. Po festivali ku. Se ka filluar lufta ndej se shiçu që i kanë vënë atë punën e Eurovisionit se nejse. Sikur s'ke marrë ndonjëherë pjesë ti aty. Apo e kam gabim, unë e di që s'ke marrë. Unë kam marrë pjesë në festival një herë të të rinjë shumë vite për para, ku është bërë për e të parë me të rinjë që s'ka mërë në sy farë, që që zërë se s'ka marrë pjesë. Keqen ke kënduar vetë, apo si korë? Vetë, kam qenë një këngë timen, tekst muzikë pra vetë, që në kohë, sepse unë shkuhe, gjithmonë kam shkuhe, dhe në vazhdoj shkuhe, edhe në pjesë e produksionet që kam bërë me Kledi Bajitin, apo me këdo, kam dërhyrë vetë muzikë edhe në tekst, shumisat e rasteve. Por që sa do pak që kanë qenë, ku që kanë qenë pjesë të mija. Nërse këte herë vime produksionin timen dhe në festival. Do të marrë shkuhe dhe në festival? Po, në festival do jem pjesë, mi këngë prapë, shumë ndryshe, qëfar bëhet në përgjësi, në festivale, në gjdo lojgjë, në festivale e madhë, do jetë një risi, shpesoj që të pritet mirë dhe shpesoj që të pranohet. Për në Eurovision të pranohesh? Shpesoj që të pranohet festivali. A më seriosisht e keta një, pëse mund të diskutohet kjo? Po, nuk i dije dhe si njerë. E sunon në Eurovisionin? Një sekundë, në festival do vijë duhet, jam bashkë me djallë të rinë. A, je, ok, shumë mirë. E sunon në Eurovisionin apo po merë pjesë për qëtë? Fëgjikisht me Denisin që kam për kongën, se të ashtu pashë klipin, është klipi që kam për së fundin, vla. Po, me Denisin është këntaj që do jetë pjesë marës për mojë festival. E sunon në Eurovisionin? E sunon apo thjesht po merë pjesë për qëtë? Shiko, çdo njeri normalisht ku futesh një kompeticion për të arritur më të mirën. E kuptaj. Futesh, po që... Po vështirësi si janë kushtet për të vazhduar. Nuk e dihet asnjëherë, ndoshta edhe mundet. Po që materiali është për Eurovision. Është për Eurovision. Në fakt, ne e bindu për ta. E cekëm qik që ti nuk e armiq në showbiz, sepse unë kisha përgatitur një pyetje të tipit me cilin artist nuk do të bashkëpunoje kur, por jo për vetë faktin që nuk flet, por që ndoshta nuk i ri muzikës tënde dhe jemi në fund të programit. Nuk e di, realisht nuk e se kam menduar një. Mëse mbajt një me gjithë, ha? Jo, nuk është punë se mëse mbajt një me gjithë. Nuk mundet të thëmë do të një emre, sepse me ata që duhet bëjmë përshunimi kam menduar, kurse me ata që duhet bëjmë përshunimi nuk e menduar fara. Ska rëzirë se të thëmë kotë. Jo, shumë vërtet. Me Michael Jackson. Në paraz me Michael Jackson. Shiko,
U kënaqem shumë. Të falenderojmë. Së pari të falenderojmë, së dyti të urojmë jashtëzakonisht shumë suksese në të dyja kompeticionet dhe gjitha projektet që ke. Jetë të lumtur. Avash të mjaltin. Po jetoni bashkë me Rominën tani apo jo me familje? Bashkë me Rominën kam qenë edhe pa u martuar, kështu që s'është një ndryshim. S'është një ndryshim. Vetëm keni bërë dasëm, domethënë. Kish bëm dasëm dhe vajtëm prapë shtëpi, se thashë çfarë ndryshimi, kishë ja zhumë sa lek kot. Sa lek minus në llogarit bankare. Është bukur dasma. Okej, faleminderit Erik edhe një herë. Faleminderit ju, ishte shumë këndshëm që të bëj. Rrash, faleminderit. Ne do të takojmë nesër. Yes. Ditë mbar gjithë. Ditë mbar gjithë.